Sapo kam ardhur këtu në Vlorë dhe kam arritur për herë të parë të gjej një parkim shumë afër Lungomares dhe tashme do të filloj një video ku do t'ju shfaq pamje këtu nga Vlora se si duket Vlora tani që sezoni është në pikun e tij. Jemi në fillim të korrikut dhe besoj se kjo do të tregoj numrin e atyre që kanë ardhur këtu në Vlorë, numrin e turistëve, të vizitorëve dhe të gjitha këto do t'i shohim nëpërmjet kësaj videoje sonte këtu nga qyteti i Vlorës. Ju mirëpres tek komentet më shkruani diçka, një përshtypje, një mendim apo opinion për pamjet që po shihni këtu nga qyteti i Vlorës. Mirë, pra, atëherë vazhdojmë nisim videon dhe shëtisim në rrugët e Vlorës. Temperatura është shumë e mirë tani për momentin, sepse gjatë ditës ka qenë temperaturë shumë e lartë, por tani erdhi pasditja dhe temperaturat janë shumë të mira për të dalë për të shëtitur. Do të jemi këtu në Vlorë për gjatë gjithë mbrëmjes dhe do të shohim gjithçka në kohë reale këtu nga ky qytet, siç kemi bërë në shumë prej videove tona këtu në kanal. Kështu që mendoj se do të jetë një video interesante dhe një video shumë e bukur këtu nga qyteti i Vlorës. Si jemi në kulmin e sezonit turistik dhe besoj se pamjet do të tregojmë gjithçka këtu nga qyteti i Vlorës, se sa turist ka, sa vizitor, apo se si duket qytetoria e qytetit këtu ku jemi aktualisht, ku është qytetoria Ismail Qemali dhe pak më tutje qytetoria Lungomare. Mendoj që të nxitojmë dhe të shkojmë menjëherë të afrohemi qytetorës Lungomare, sepse besoj se do duket edhe pjesa e detit shumë bukur tani në këtë orar. Kështu që nxitojmë, shkojmë aty. Kjo është qytetore Ismail Qemali, ku kemi përcjellë edhe herë tjera video këtu. Sa majtas kemi stadiumin Flamurtari, ku pjesa përpara shërben si shesh për të argëtuar prindërit dhe fëmijët. Më pëlqen shumë kjo shëtitore këtu, sepse ka kushtet optimale për të shëtitur edhe me bicikletë. Pra njerëzit kanë korsinë e tyre, bicikletat kanë rrugën e tyre, është gjë shumë e mirë. Por problemi është kur dalim nga kjo pjesë këtu dhe na duhet që të kalojmë tek zona e kryqësorëve për të kaluar në anë tjetër të rrugës. Besoj se jemi në momentet e perëndimit të diellit, siç edhe mund të duket tek ndërtesa përballë. Ne u futëm në Lungomare. Vazhdojmë do të ecim edhe këtu. Do të shëtisim tani, por do të shëtisim edhe në mbrëmje. Mbrëmja besoj se do të jetë shumë e bukur këtu. Shoh që ka shumë lëvizje, pavarësisht se ende jemi herët dhe sapo ka perënduar ose po perëndon dielli në sakt. Dhe pak më vonë kam përshtypjen që kjo shëtitore këtu do të jetë full, do të jetë plot me njerëz, me vizitorë që kanë ardhur për të kaluar pushimet këtu në Vlorë dhe në zonat përreth, në plazhet shumë të bukura që ka Vlora. Jam shumë kurioz se nga kanë ardhur të gjithë këta turistë që shohim, këta vizitorë që janë këtu në Vlorë, se janë shqiptar apo janë huaj.
Mendoj që të kaloj tek pjesa afër detit për momentin, sepse këtë shëndetore këtu do të kemi mundësinë që ta vizitojmë dhe të kalojmë këtu disa herë përgjatë kësaj vidje, por mendoj që të kalojmë më mirë afër detit sepse është edhe momenti i perëndimit të diellit. Shumë i bukur ky moment, sepse kemi momentin e perëndimit të diellit. Dhe kam përshtypjen që do të jenë pamje të bukura që ndjekësit do t'i pëlqejnë shumë. Nëse duket këtu nuk pas ka rrugë ku mund të ngjitemi direkt nga bicikleta, por do të na duhet të zbresim këtu. Dhe vazhdojmë ecim dhe shëtisim në këtë pjesë, sepse këtu duket shumë bukur edhe perëndimi i diellit, por mendoj që të kalojmë diku aty më anë, sepse kemi një kënd më të bukur aty. Dhe mendoj se erdhëm fiks në orarin e duhur dhe kemi perëndimin e diellit që do ta shohim bashkë. Pas pak. Nuk e di sa lart është tani, por do të ndalojmë aty dhe do të shohim se çfarë këndi është dielli. Me sa duket dielli ende është lart, duhen edhe pak minuta që të bjerë, por jemi fiks në momentin që duhet ishim. Është një nga momentet më të bukura për ta parë perëndimin e diellit. Shikoni sa pamje e bukur kjo. Më pëlqen shumë, pavarësisht se dielli nuk bie fiks mbi ujë, por kemi edhe këtë pjesën aty rrethit, aty karoselit, si quhet ai, që duket bukur. Normalisht duket një pjesë e portit, nuk e di se sa mund të duket nga ky kënd ku jam aktualisht. Është porti i vargave të vogla. Janë barkat turistike që dërgojnë turistë në gjiret e shumta që ka Flora. Shumë relaksuese kjo pjesa e dallgëve. Flora është magjike. Kemi thënë shumë herë në video tona që Vlora është një nga qytetet më të bukura në Shqipëri, një prej tyre, ndoshta qyteti më i bukur. Shëtitja është një relaks i vërtet këtu në Lungomare. Është me vërtet shumë kënd, shumë relaks të ecësh në këmbë këtu dhe të shijosh perëndimin e diellit bashkë me dallgët e detit. Sa bukur kjo bark që valvitet mbi det dhe perëndimi i diellit që po bie dal nga dal. Çfarë mendoni për këtë pamje? A keni planifikuar të vini këtu në Vlorë
apo në ndonjë qytet tjetër të Shqipërisë për turizëm, shpresoj që vizitorët apo turistët të vinë dhe të frekuentojnë Bregdetin shqiptar dhe të mos shkojnë jashtë vendit, megjithëse ka shumë prej tyre që kanë vënë re në postime të ndryshme, në statuse të ndryshme, preferojnë disa prej tyre plazhet greke, disa prej tyre kërkojnë të shkojnë në Turqi, por mendoj se më lirë se këtu nuk besoj se është andaj. Normalisht duhet të rritur më shumë cilësia këtu, duhet të kemi më shumë cilësi dhe duhet të kemi më shumë nivel kulturor në sjellje, në shërbim. Por gjithsesi kjo besoj se gradualisht do të rregullohet pavarësisht se edhe mund të ketë probleme të tilla në zonat tona turistike apo bregdetare. Siç e kemi thënë edhe tek një video Sarandës, vitin e kaluar unë kam treguar për eksperiencën time në Sarandë, kështu që këtë vit nuk kam shkuar ende, por do të shkoj dhe do të shohim se si duket, se si është, nëse është më mirë, është më bukur se vitet e kaluara. Ende bëhet plazh tek ajo zonë atje në fund, kështu që po afrohem aty me shpejtësi. Kjo është një zonë plazhi, siç edhe mund duket ka vende për çadra private, por pak më tutje kemi edhe plazh publik. Mund edhe të ecim ta shohim. Kjo është gjë e mirë sepse si vjet kam vënë re që ka shumë zona që janë publike. I janë lënë njerëzve dhe mund vendosin çadrën e tyre në një zonë publike. Ja pra. Kjo është zona e plazhit publik, ku njerëzit kanë vendosur, ose nuk kanë vendosur fare çadra, sepse tani ka rënë edhe dielli, nuk është se ka shumë diell, ndërsa këtej në krahun e djathtë kemi çadrat ose zonën private. E tërë kjo zonë këtu është për publikun pa pagesë, gjithkush mund të vi dhe mund të vendos çadrën e tij. Jemi në mes të Vlorës. Shumë bukur. Kjo ishte gjë e bukur sot që pash këtu, sepse edhe unë po vi për herë të parë, duke qenë se këto ditë kam qenë në Vërdall në udhëtime dhe nuk kam patur mundësi që të përcjell video shumë nga zonat turistike dhe bashkë me ju po shohim për herë të parë këto pamje. Fillimisht këtu nga Vlora, nesër do të jemi në Durrës, më pas do të kemi edhe qytete të tjera fantastike. Mirë, atëherë po afrohem pak tek pjesa e perëndimit të diellit, të shohim perëndimin e diellit nga ky kënd, është më bukur se ato ku ishim pak më parë. Kështu që po afrohem, ndërkohë që do të jemi edhe afër detit. Ja, po erdhëm aty ku është pamje më e bukur, që është pjesa e Bregdetit të Vlorës. Shikoni çfarë relaksi është. Imagjinoni të kalosh pushimet kaq afër qytetit. Është fantastike, është shumë e bukur. Dal nga dal dielli po bie. Shumë ndryshe edhe njerëzit po ikin nga çadrat. Unë do të preferoja të qëndroja këtu deri kur binte dielli. Nuk do t'i braktisja këto çadra pa ikur dielli. Të paktën. Më pëlqen kjo pjesa e freskisë tani në këtë orë, është vërtet shumë e bukur. Kjo është bie që njerëzit ikin nga çadrat ende pa përënduar dielli.
Do të preferoja të qëndroja nëse do të isha, do të qëndroja këtu deri në perëndimin e diellit. Pa me të flasim më shumë se komenti, është pa vlerë komenti im, dërgoj që kemi këto zhurmë të dallëve të detit, kështu që po ju le disa sekonda me zhurmët origjinale. Shikoni se çfarë mora vesh tani, edhe këto çadrat këtu, që shohim këtu, këto çadrat janë vendosur këtu, që kanë vend publik ku çdo kush mund të vijë dhe të qëndrojë këtu në Vlorë. Fantastike. Nuk e di nëse e ka ndonjë qytet tjetër këtë lloj gjëje, por hera e parë shoh që tu pas ka edhe çadra, por edhe vend publik, pra gjithkush mund të vijë të qëndrojë pa pagesë, pa asgjë këtu në Vlorë. Fantastike, gjë shumë e mirë. Bravo. As nuk e dija, po pash këtë punonjësin këtu që po mbyllte çadrat. Nuk di se e inkuadroj dot, është ky punonjës këtu që po mbyllte çadrat dhe i thash, "Ore, sa është çadra këtu?" Jo më thash, "Pa pagesë, i ka bashkia." Shumë e bukur, gjë shumë e mirë. Madje tha, ishin dhe shezllonët këtu, tha, 2 shezllon, pra një ende i këtej çadrës, por i grabitën, tha, i vodhën. Kështu që gjysma skeqës, paktën kemi çadrat këtu, kështu që çdo kush që vjen këtu në Vlorë, mos harroj, jemi këtu në qendër të Lungomares dhe mund të vijë dhe të qëndroj këtu pa pagesë, pa asgjë. Bravo. Është shumë gjë e bukur ku ka gjëra të mira, ku ka gjëra për komunitetin, për publikun, kështu që aty ku ka gjëra të bukura, do duhet t'i theksojmë dhe t'i nënvizojmë në mënyrë që edhe vendimarrës të tjerë në bashkitë të tjera të qyteteve duhet të bëjnë veprat e tilla, duhet të bëjnë gjëra të tilla për publikun, qoftë edhe simbolike, duhet të kemi parasysh që mbaj mend para disa vitesh, 2-3 vitesh, këtu në Vlorë nuk gjej asnjë hapësirë për publikun. Ndërsa këtë vit shoh që mirë që ka hapësira, por i kanë vendosur dhe çadra, plazhet publik pa pagesë, pa para. Kështu që një bravo e madhe për Bashkinë e Vlorës, të paktën për këtë gjë që po shohim këtu. Për problematika të tjera siç është pjesa e parkimit, them se Bashkia e Vlorë duhet të bëj patjetër një parking nëntoksor ose një parking me kate, siç janë edhe në vendet e Bashkimit Evropian, ku çdo pushues të vimër vëlla të parkoj këtu me pagesë, por të jetë i qetë dhe ta parkoj mjetin dhe mos ta lej mjetin dyshe ose ta lej mjetin keq, sepse nuk gjen një vend parkimi. Parkimi këtu është shumë problem, e kemi theksuar dhe e kemi thënë dhe në video të tjera. Kështu që Bashkia e Vlorë bëni të pamundurën, gjeni anën kësaj pune dhe bëni një parkim të madh nëntoksor, siç është për shembull tani në Berat. Të shkosh në Berat për 2 sekonda ke parkimin aty, e ke poshtë sheshit kryesor të qytetit, sheshi Republika quhet ai mos gaboj, ndaj edhe ju si qytet turistik, që jeni një nga qytetet më të mëdha turistik në Shqipëri, duhet bëni patjetër, madje duhet ishte bërë, jeni pak me vonesë për këtë pjesë. Gjithsesi, shpresoj që diçka e bukur të bëhet edhe për pjesën e parkingut në qytetin e Vlorës. Ja ku i shohim edhe plazhet ose zonat private, ndërkohë këtu kemi zonat publike. I bie pothuajse 50-50 po shohun deri tani, pra 50% janë plazhe publike dhe 50% janë private. Shumë gjë e mirë kjo, më pëlqeu shumë sot kjo gjë këtu në Vlorë. Mendoj që të afrohem tek aty ku bashkohet Lungomare 2 me atë treshin, t'ju përcjell dhe aty pak sekonda pamje dhe pastaj do të shëtisim bashkë tek shëndetoria kryesore e qytetit. Ja ku erdhëm tek Lungomare 2-shi, perëndimi i diellit tashmë e ka bërë ciklin e tij, ndërkohë që njerëzit shëtisin këtu dhe relaksohen.
edhe fushat e mini futbollit, basketbollit. Ju kemi shfaq edhe herë tjera video nga kjo zonë këtu, por gjithmonë që vi më pëlqen shumë dhe ndihem shumë mirë këtu në Vlorë për shkaqet që i kam thënë dhe më sigur që është një qytet i cili më pëlqen jashtëmase për pozicionin gjeografik që ka, por për plazhet e bukura, për detin e pastër, por më së shumti edhe për këto shënditoret që po shohim ndërmjet videos tonë, të cilat janë të konsiderueshme këtu në Vlorë. Këto hapësira, këto kënde sportive nuk i shohim asnjë qytet tjetër të Shqipërisë. Të paktën në sasinë që janë këtu, se normalisht që ka ndonjë fush mini futbolli apo basketbolli, por ka shumë hapësira sportive argëtuese siç janë këtu në Vlorë, nuk janë askund. Çfarë mendoni për pamjet që po shihni këtu nga qyteti i Vlorës? Tashmë jemi në fillim të korrikut dhe sezoni turistik është në kulmin e tij. Si duken pamjet këtu nga ky qytet? Çfarë mendimi keni? Më shkruani këtu tek komenti. Është diçka shumë e mirë kur kemi komentues të cilët marrin pjesë tek sektori i komenteve dhe japin përshtypjet, mendimet e tyre apo opinionet krejt lira. Ndërkohë që ne do të shëtisim për gjatë gjithë mbrëmjes së sotme këtu në Vlorë, ku do të shohim një mbrëmje shumë të bukur me pamje shumë të bukura këtu nga qyteti i Vlorës, perla e jugut të Shqipërisë. Në vazhdimsi do të shohim edhe qytetet e tjera, por startojmë këtu nga Vlora e bukur këtë episod videosh, çka do të kemi shumë episode të tjera në vazhdimsi për gjatë gjithë verës. Erë në Vlorë, të kaloni ditë pushimi këtu. Da ju them unë që gjithmonë mundoni që t'i kaloni pushimet në qytetet shqiptare, në zona turistike shqiptare, se vërtet do të kaloni shumë bukur. Normalisht ka edhe problematika të vogla që ndoshta juve nuk ju pëlqen, ju që shkoni jashtë, nuk ju pëlqen të kaloni ditë pushimi këtu në Shqipëri, por ju sugjeroj që të vini këtu në Vlorë, në Sarand, në Velipoj, në Shëngjin, në Durrës, në Spille, kudo tjetër në plazhet e Kavajës janë të shumta, Golem që mund të them tjetër, sepse ka shumë, janë zona vërtet shumë të bukura, kështu që ju sugjeroj që të vini dhe të kaloni ditë pushimi këtu, ato pak para që do të shpenzoni në Shqipëri dhe parat qarkullojnë brenda territorit tonë, brenda territorit shqiptar. Ka bërë një pizzeria e re këtu. Përsa që të shkoj sonte nuk e di nëse do të kaloj aty, por një ditë tjetër, me pa tjetër do të shkoj dhe do të konsumoj pizza, sepse në këtë zonë këtu bëhen pizza shumë të mira, për ju që nuk e dini. Kjo këtu është një zonë, këtu ku lidhet lungomare 2-shin e 3-shin, që bën pizza shumë të mira, i bën të holla, i bën shumë speciale. Ju garantoj që do të ngeli shumë të kënaqur këtu. Domethënë duke filluar që nga kjo zonë këtu e Lungomares dhe deri tek të paktën deri tek tuneli i ujit ftohtë. Shkojmë afrohemi dhe tek tuneli i ujit ftohtë, më pas transferohemi tek shëndetësia kryesore e qytetit, ku besoj se ngadalë do të mbushet plot me njerëz. Gjithsesi, edhe unë kam për herë të parë sonte këtu, do të shohim pamjet në kohë reale bashkë, se si duket, se si është, sa turist ka. Pra, kjo video tregon se si është fluksi i turizmit këtu në Vlorë, konkretisht, por edhe në Shqipëri pak a shumë kemi një orientim. Ndaj dhe kjo video tregon pak a shumë suksesin për këtë vit turistik këtu në Shqipëri. Megjithëse dal nga dal po vjen mbrëmja përsëri. Të rinjt në shumti shijojnë dallët e detit, shijojnë ujin e kaltër të Vlorës. Është buzë mbrëmje dhe
Shikoni se çfarë pamje e bukur është këtu në Vlorë, në Bregdetin e Vlorës. Pak a shumë jemi në zonën ku kufizohet Adriatiku me Janin. Edhe uji këtu është shumë i pastër, është kristal. Po i bëj një pamje me zoom, aq sa mundet kamera ime që të bëj zoom dhe shikoni çfarë pastërtie ka uji. Mos më reklamoni plazhet greke, të paktën ju shqiptarët, por bëjeni reklam sa më shumë zonave turistike në Shqipëri. Normalisht tregoni edhe pamjet negative që janë, por në shumti tregoni pamjet pozitive dhe pozitivitet nga zona tona bregdetare, siç është në këtë rast Vlora. Erdhëm tek tuneli, tuneli ujit ftohtë. Është dhe orari që njerëzit shkojnë, ndërrohen, pastrohen dhe rregullohen për të dalë pastaj në shëndetare. Por gjithsesi kjo pjesë këtu është bërë shumë e bukur. Kam përshtypjen që këtu duket më bukur perëndimi i diellit. Pak a shumë perëndon në këtë pozicion ku po shohim pamjen vallore, dhe besoj se perëndimi këtu është magjik, është shumë i bukur. Këtu lidhet edhe pjesa e Lungomare 3. Imagjinoni sa shumë gjatësi shëndetare është Vlora. Dhe të mendosh që kjo shëndetare këtu do të shkojë deri në Orikum, që është rreth 7 kilometra mos gaboj nga këtu. Është distancë super e konsiderueshme. Pasi të përfundoj, do ta bëjmë bashkë video të trajektore, këtë shëndetare, dhe do të shohim gjatësinë e saj, por për momentin ende është në punime kjo zonë këtu dhe besoj se do të përfundoj vitin tjetër, ndoshta. Shpresoj që të ndodhë diçka e tillë të paktën vitin tjetër të përfundoj, sepse pak a shumë e ka marrë atë formën e saj. Ja ku këtu është lidhja e Lungomare 2 me atë 3. Këtu tani fillon jemi në Lungomare 3. Mirë, tani mendoj të ecim pak në tutje dhe më pas të transferohemi tek shëndetëria kryesore e qytetit. Kjo do të jetë vazhdimësia deri në Orikum. Nuk ka përfunduar normalisht, sepse ende po punohet këtu, por pak a shumë një orientim i tillë. Kjo do të jetë shëndetëria deri në Orikum, që i bie rreth 7 kilometra afërsisht. Pjesa e rrugës së automjeteve është vetëm me një sens kalimi, kështu që është më pak e rrezikshme për njerëzit që duan të shëtisin në këtë shëndetare këtu. Tani kjo ndoshta shkon shumë larg, por unë mendoj që të kthehem në qendër të qytetit, sepse për këtë shëndetare këtu do të bëj një video të dedikuar dhe do të shohim bashkë se deri ku shkon dhe se çfarë cilësie ka si shëndetare kjo. Ka gjatësi të konsiderueshme, kështu që nëse do të vazhdoj, i bie që të më ikë mbrëmja i gjithë përgjatë kësaj shëndetareje.
por të paktën është gjë e mirë që është bërë kështu, pavarësisht se ende nuk ka përfunduar. Shikoni çfarë pamje e bukur këtu tek ky kompleks hotelesh që është bërë së fundi këtu në Vlorë, pavajtur tek uji ftohtë. Jemi shumë afër ujit ftohtë, në sakt. Është një kompleks që është bërë shumë i bukur, kjo pista që shohim këtu me reflekset e ujit, të dritave. Edhe në këtë pozicion po bëhet kjo ndërtesë këtu, nuk e di se si do t'jetë kur të përfundoj, çfarë do t'jetë ndonjë kafene apo çfarë, nuk e kam iden. Imagjinoni të kaloni mbrëmjen kaq afër detit dhe kaq këndshëm. Pra miqtë e mi, erdha këtu në shëtitore dhe tani do të ecim dhe do të shohim bashkë shëtitoren kryesore të qytetit, duke shëtitur dhe duke komentuar ato gjëra që ne do t'i shohim dhe do t'i pikasim nëpërmjet pamjeve të videos tonë këtu në Vlorë sonde. Edhe baret apo restorantet përgjatë shëtitores. Do t'i shohim të gjitha pamjet sonde këtu nga Vlora dhe do t'i komentojmë në kohë reale. Ajo që më bën përshtypje është se në shumë raste më shumë të dëgjoj zëra me spanjoll, pra, me gjuhën spanjolle, anglisht folës, italisht. Pra, vere që ka shumë turistë që qarkullojnë këtu vërdall dhe i dëgjojnë nëpërmjet zërave. Ky është orari që njerëzit shkojnë dhe konsumojnë darkën, sepse i shoh këto bare apo kafene që janë me njerëz ose në disa raste janë plot. Edhe guidat që bëjnë shëtitje me varga apo anije në gjiret apo plazhet e bukura që ka Vlora. Temperatura aktualisht është 27, është shumë nxehtë. Por gjithsesi besoj se dal nga dal temperatura do të bjerë. Mbrëm ishte më freskët në Tiranë. Temperatura ishte 25 rreth këtij orari. Ndërsa këtu në Vlorë, mesa duket që nga pak më nxehtë 2 gradë në krahasim me Tiranën. Shikoni pra që njerëzit janë të gjithë tani në këto orar, në këto bare apo restorante. Ndoshta pamja është pak e kufizuar sepse kemi këto vazat apo lulishtet që nuk duket shumë. Por baret, restorantet janë plot. Pothuajse nuk ka asnjë tavolinë të lirë. Ndaj dhe shoqen shëtitore nuk është se ka shumë fare njerëz, sepse njerëzit janë drejtuar konsumimit të darkës. Disa prej këtyre çmimeve mbase mund të shihni nëpërmjet
kësaj stende ku të vendosur. Është gjë e mirë kur çmimet vendosen jashtë lokalit të restorantit apo barit. Nga që Vlorës tani më janë shtuar shumë shëtitorët. Duket sikur ka pak njerëz, por jo, është gabim ky perceptim, sepse nëse të kishte pak njerëz, edhe këto bare do të ishin të boshatisura. Por nga që Vlora tani ka shumë shëtitore, janë shtuar jashtë mase shumë hapësirat për të shëtitur, është pjesa e gjatësisë e konsiderueshme që njerëzit ndahen dhe nuk është se grumbullohen vetëm një pikë caktuar, për shembull siç është shëtitoria në Sarand. Baret, restorantet. Mendoj se duhet jenë të kënaqur me kaq sasi njerëzish sa janë tani këtu në brendësitë e tyre, sepse dal nga dalë njerëzit përdishtohen turizmit. Shumë njerëz janë ende në punë, besoj se rreth datës 1 gusht fillojnë dhe shumica e njerëzve marrin pushimet. Por gjithsesi tani jemi në fillim të korrikut dhe shoh shumë lëvizje. Çka tregon se turizmi është optimizëm shumë i mirë këtu në Vlorë të paktën. Është shumë gjë e mirë kur i sheh shëtitore plot. Kjo tregon se muaji gusht këtu do të jetë plot, do të jetë full, dhe do jetë shumë vështirë që të shëtitesh në atë muaj këtu në Vlorë. Është rritur shumë cilësia e këtyre bareve apo restoranteve. Kanë bërë shumë ndryshime në vitet e fundit, sidomos në zona turistike, që është Vlora, Saranda, Velipoja apo Shëngjini, shikon restorante apo bare shumë moderne në këto zona turistike. Më duket mua, po janë shtuar shumë këto bare për gjatë rrugës. Çdo vit shikoj që shtohen këto bare dhe restorante, shpresoj që mos ngushtohet hapësira e shëtitores dhe kjo do të ishte diçka negative, por këtu jemi akoma pa vajtur në gjysmën të shëtitores. Besoj se dal nga dal do të ketë akoma më shumë njerëz, sepse do t'i afrohemi qendrës së shëtitores. Duke ecur, vjen dhe intensifikohet numri i qytetarëve këtu në shëtitore. Jo të gjithë janë shqiptarë, shumë prej tyre janë nga vendet e Europës, por kemi edhe shumë njerëz që i dëgjoj anglisht folës, që mund të jenë dhe përtej oqeanit. Shumë e bukur, Vlora shumë qytet europian. Nuk në mungon asgjë për të integruar në Europë, por thjesht duhet kemi në shumë kujdes tek pjesa e infrastrukturës dhe tek pjesa e rendit. Edhe pak rritje ekonomie dhe Shqipëria është e vetë integruar në Europë. Vazhdojmë. Sa ide e bukur e këtij restorantit, duket shumë i gjelbërt.
me kaq shumë gjelbërim, shumë e bukur. Rritet shumë cilësia e këtyre bareve, e këtyre restoranteve. E kam thënë edhe herë tjetër, dal nga dal, çdo vit shoh që ka ndryshime, ka efekte pozitive tek kreativiteti i këtyre njerëzve që i kanë këto bare po restorante. Imagjinoni se sa vështirë do t'jetë që të ecësh në gusht. Sepse si që thash edhe pak më parë, jo të gjithë njerëzit kanë arritur të marrin pushime tani në Korrik. Shumica rreth muajit gusht synojnë që të vinë dhe të kalojnë pushimet në Shqipëri apo kudo qoftë. Temperatura është pak problem tani, sepse ende jemi në mbrëmje pra, por ende ka shumë temperaturë. Plot bare dhe restorantet, plot. S'mund të them, janë full. U gjen një vend lirë. Volumit dhe përdorni muzika relaksuese, përdorni piano, violin, budabar, muzika shumë të qeta për veshin e njerëzve. Kjo vjet e re edhe në baret apo kafenet normale, jo vetëm këtu në turizëm. Shpeshherë i shoh këto bare apo restorante që përdorin këtë lloj volumi, por mendoj se është shumë gabim. Nëse unë do të kisha një bar apo restorant të tillë, do të aplikoja një muzikë shumë relaksuese, një muzikë të qetë dhe jo një muzikë që të lodhte veshin e atyre njerëzve që do të vinin dhe do të kërkonin të kalonin minuta relaksuese tek bari apo restoranti. Kështu që shpresoj që dal nga dal njerëzit të ndryshojnë për në arë të këtyre lokaleve të ndjekin një taktik tjetër për të thithur klient. Nëse dikush ka pasur ditëlindjen, ju urojmë gëzuar ditëlindjen. Sepse pasha do të shekzare të aty. Çdo moment që kalon këtu tani, fillon dhe bëhet në intensive pjesa e njerëzve që shëtisin në shëndetore dhe të imagjinosh që kemi kaq minuta që ecim këtu. Shohim shumë video nga zonat tona turistike, zonat bregdetare, më së shumti, dal nga dal, do të shfaqim të gjitha këto qytete këtu në kanal. Do të kemi një gamë shumë të gjerë videosh që do të shfaqen gradualisht. Edhe trafiku duket krejt i qetë në rrugën e qytetit, në rrugë kryesore përgjatë Lungomarës. Duket fare i qetë. Është edhe ky orari tani që
njerëzit shkojnë dhe konsumojnë darkën. Dhe nuk ka shumë trafik. Vazhdojmë esim dhe shëtisim. Shkojmë në pjesët e tjera të qytetit më pas. Dhe eksplorojmë tërë Vlorën sonte, deri tek Muradia. Kjo pjesë qytetores ka më shumë ndryqim tani, duket që ndryqoj më mirë tani pamja, kështu që shpresoj që edhe tek pjesa e tjetër që kaluam të ketë një ndërhyrje aty për ta arritur disi ndryqimi, sepse ishte shumë i zvet. Në këtë fillim korriku, në këtë periudhë e cila pak a shumë të jep orientimi se si do të jetë këtë vit turizmi këtu në Vlorë. Dhe shpresoj që të jetë sa më i mbar, sepse të gjithë këto biznese presin periudhën qershor, korrik, gush, shtator për të bërë sa më shumë të ardhura apo punë, kështu që besoj se kjo periudhë do të jetë e frytshme për këta. Shikoj sa të bukura janë baret apo restorantet. Janë shumë klasë, shumë kreativitet. Më pëlqen shumë. Me muzikë live, si që dhe po e shikoni, muzika live është në sfond. Është diçka shumë e mirë. Është gjë e bukur kur sheh zhvillim të tillë, sheh cilësi dhe kualitet në zonat tona turistike shqiptare. Çdo vit ndryshon, për të qenë realist, çdo vit shoh diçka ndryshe, diçka më të mirë. Mirë pra miq, atëherë arritëm pak a shumë në mes të qytetores, ku është edhe pak a shumë kulmi i lëvizjeve. Ecim edhe pak minuta këtu në këtë qytetore dhe më pas do të transferohem tek lagja Muradie, tek qendra historike e qytetit, ku do të shohim edhe aty se si janë pamjet tani në verë. Gjithmonë kam shajur pamje në periudha të ndryshme të vitit. Ndërsa tani në verë kam përshtypjen që do duket shumë bukur me ato ngjyrat që ka ajo lagje aty. Kështu që besoj se do të jetë interesante ta eksplorojmë edhe qendrën historike të qytetit. Shpresova shumë që mos shihja pamje të tilla me homeless, me lypsa në rrugët e Vlorës, por me sa duket edhe këtë vit do t'i shohim. Ishte një goxha burr, 100 kg burr aty, kishte shtrirë dhe një kalama. E njëjta gjë është edhe me këtë zonjën këtu. Kam përshtypjen që janë burrë e grua dhe kanë dalë të dy bëjnë profesionin e lypsit. Hiqini o bashkia, hiqini nga këtu, gjeni mënyrën për t'i hequr. Sepse nuk është e drejtë që të shfaqet qyteti në këtë lloj mënyre. Me duket shumë e keqe e lloj pamje ashtu që të shohim. Tani unë ato pamje kam parë edhe në New York, edhe në Paris, edhe në Milano, normalisht. Por shpresoj që këtu në Shqipëri të gjendet një rrugë e mesme, merreni
Por e paguajni për do të 2 muajve dhe mos dalin aty, sepse është diçka shumë e keqe, një pamje shumë e keqe për qytetin, për turizmin këtu në Vlorë. Shpresoj që mos ketë të tjerë për gjatë rrugës, por është e pamundur. E kanë ndarë territorin me nga 50 metra, çdo 50 metra i ke. Sidomos këtu tani, kur erdhëm drejt qendrës së shëndetësores. Mirë bra. Vazhdojmë ecim, sepse edhe vitin e kaluar bëra një video këtu dhe paka shumë pash të njëjtën gjë. Shpresoja shumë që mos t'i shihja këtë vit, por është e pamundur, është profesion ky. Ja ku erdhëm edhe tek 50 metra të tjera. Është shumë pamje negative kjo. Gjithsesi, pamjet janë shumë të bukura këtu nga Vlora. Zhvillohen dhe koncertet ndryshme këtu në qytet. Në Vëmares, mendoj që të afrohem edhe në Lungomare për pak sekonda dhe më pas të transferohem në lagjen Muradije. Shikoni çfarë shpejtësia ai, kalama 12 vjeç me skuter, vazhdon ecën me shpejtësi shumë të madhe. Shumë e rrezikshme. Dua të kaloj në anën Matan, por nuk shoh vije dhe bardha, sepse janë në fshirë. Janë në fshirë vije dhe bardha dhe është e pamundur që t'i shohësh. I shoh edhe njerëzit që janë të hutuar dhe kalojnë ku të munden në anën tjetër të rrugës. Megjithatë shoh që ka një pjesë aty ku duken vije dhe bardha. Kështu që po kaloj edhe pak momente tek pjesa e Lungomares. Jemi futur tek pista këtu në Lungomare, ku me sa duket Portokalli bën shfaqjet verore në qytetet shqiptare dhe kjo është diçka shumë e mirë, është një gjë fantastike. Ku njerëzit pa pagesë vinë këtu dhe argëtohen me artistët e Portokallisë. Ata prasim I fije me shumë nga Po të tasim, ta tasim me kulturë, se në qytet kulturë ka po 3.000 njerëz për blenë gjumë turistat. Dhe është plot këtu sheshje, besoj se është shumë e vështirë dhe për të ecur. Por gjithsesi do të mundohem që t'ju shfaq disa pamje këtu nga sheshi. Më rrota që unë në Lungomara, jo më dojë nuk kam më dojë po isha në të banka, më dojë isha në të bëja. Që të bëja, po pse I kënë bank me nace? Po dojë, po a më këtë thonë me qëtë nuse për shpi? Po a duhet me po shpi herë mëse ne me qëtë nuse? Po drejt, po shumë qa po në dy? Shikoni sa shumë njerëz ndjekin artistët e Portokallisë. Besu po ndjetë dojë 4% interes me të knaq. Po tu kishe thonë kishin qetë dhe I nuse mërdaj. E kam qetë nuse ndoj të të Vlorë qeta. Au, kërësime vlen janë, shtuaj mregullia më përdoj. Sot dolla prej bankës, doj shikova njenën. Ajo shqip, unë shqip. Ajo shqip, unë shqip. Jo afrova afer doj dhe I dosh, për qaj të mpo. Për këtë dans, e ishtu doj hyna në Muhammed me të. Tu afër kemi edhe disa shtëpiza ku me sa duket tregtojnë gjëra që mund të vlejnë për njerëzit. Mirë është bërë që janë vendosur, sepse paktën kanë një sistem dhe janë të bukura. Normalisht ka dhe fruta
siç është kjo shtëpisë këtu, pak më tuti është një biznes tjetër. Këtu kemi një biznes që tregton dhurata apo suvenire me simbolet tona kombëtare. Ndërsa pak më tutje kemi veshje edhe këto me simbole kombëtare. Këto pra janë shtëpisat që janë vendosur këtu në Vlorë, në Lungomare. Duket bukur. Pas edhe janë në ndihmë të disa njerëzve këto shtëpiza, sepse njerëzit edhe blejnë dhurata për njëri tjetrin. Por kemi edhe bare apo restorante të improvisuara, pak më tutje. Turkish Air Screen, akollore. Tu mund të konsumojnë birra të ndryshme qytetarët. Se duket kjo është një prej birrave që është vendosur këtu në Lungomare. Siç është El Bar. Ndërsa këtu shumë prej njerëzve janë aty ku ishim neve paka shumë në fillim të videos, ku njerëzit relaksohen me pamjet e bukura që ka breakdancing këtu. Edhe vërtet është një pamje shumë e bukur. Shikoni sa relaksuese është. Është shumë relaks të qëndrosh këtu dhe të kalosh minutat e mbrëmjes. Tani vjen dhe freskohet pak koha sepse temperaturat kanë qenë pak të larta dhe nuk është se ka patur shumë njerëz në lëvizje. Normalisht njerëzit o kanë qëndruar në plazh o kanë qëndruar në shtëpi freskët me kondicioner. Sepse gjatë ditës temperatura ka qenë djegëse. Mirë pra, atëherë mendoj që të shkojmë dhe të afrohemi edhe tek zona që mua më pëlqen shumë, siç është qendra historike e qytetit. Aty edhe do të konsumoj diçka. Mirë pra, transferohem aty direkt. Mirë për miq, atëherë vazhdojmë të ecim në shëndetore, ku do të shkojmë drejt qendrës historike të qytetit. Para shumë e krijuam një ide se si duken pamjet këtu në Vlorë. Për mendimin tim ka fluks turistësh, ka shumë vizitorë që zgjedhin të kalojnë ditë pushimi këtu në Vlorë, si gjithmonë. Vlora është një nga qytetet që frekuentohet shumë nga turistët dhe kjo është diçka shumë pozitive. Edhe këtu ka shumë njerëz, imagjino sa shumë gjatësi
sa shumë hapësirë nga Vlora për qytetare, ku gjatësia atyre është e konsiderueshme dhe përsëri shumë njerëz në qytetarët e Vlorës. Kam përshtypjen që Vlora është në kulmin e turizmit, është në kulmin e suksesit, kështu që shpresoj që disa gjëra që janë për të përmirësuar të përmirësohen dhe çdo vit Vlora të vi dhe të ketë sa më shumë turist, të ketë çmime të balancuara, çmime të arsyeshme dhe normalisht të ketë cilësi në ushqim apo hoteleri. Pastaj pjesa e komunikimit është një sektor që duhet parë sepse edhe kjo është shumë e rëndësishme sidomos për turist që janë turist që vinë nga jashtë dhe mos zgënjehen kur vinë këtu në Shqipëri. Duhet pak kujdes kur kalon këto kryqëzimet e rrugëve, sepse siç edhe mund ta shihni njerëzit i lejnë dhe makinat në mes rrugës, disa të tjerë parkojnë, disa të tjerë zbresin dhe e përdorin mjetin për të ndaluar fiks aty ku janë kryqëzimet apo vendet që kalojnë njerëzit rrugën, çka është gjëja më e gabuar e mundshme. Arritëm të qendra historike e qytetit, shohim edhe këtu disa pamje. Duhet me qetë kjo zonë. Me të duket njerëzit janë fokusuar më shumë ditë në lungomare, në shëndetore në qytetit. Ka me pak lëvizje këtu. Krahasim me zonën atje, pavarësisht se këtu është më bukur, është edhe më freskët. Shikoni sa e bukur është kjo zonë këtu. Është fantastike. Me sa duket më shumë janë të huajt që vinë këtu në këto bare apo restorante. I shoh që vinë edhe herë tjera ku kam ardhur, në përgjithësi kam vënë re që janë të huajt që vinë këtu me sa duhet të orientohen nga guidat për lokacionet ku ata duan të shkojnë, ose i shohin nëpërmjet videove tona që ne publikojmë këtu në YouTube, nëpërmjet kanalit tonë. Tani shkojmë edhe tek pjesa tjetër që është në krahun e djathtë. Aty ku do të konsumoj edhe unë një darkë të shpejt. Është një piceri që më ka pëlqyer shumë herë tjera. Mendoj që të shkoj edhe këtë herë aty. Sepse bëhet një picë fantastike aty, më ka pëlqyer shumë. Kështu që shpresoj që mos jetë ndryshuar dora e ustajit aty, ose mos jetë ndryshuar pizzaioli, dhe të jetë i njëjta dorë, i njëjta picë pra. Kjo është një nga pizzat e mia të preferuara, ndaj dhe vi te ky restorant i cili është këtu në Muradije, është një pizzë që më pëlqen jashtëmase shumë. Kështu që do të më falni pak minuta të konsumoj këtë darkë dhe më pas do të vazhdojmë përsëri edhe pak minuta drejt qendrës së qytetit. Është me vërtet fantastike kjo picë. Më pëlqen shumë, ju sugjeroj, është këtu në qendrën historike të qytetit, ku janë edhe këto bare dhe restorante të
Pas darkës, lëvizim edhe bëjmë një shëtitje të shkurtër këtu në Muradije dhe shkojmë përsëri në qendër të qytetit ku do të bëj edhe mbylljen e videos. Shumë e bukur kjo lagje këtu, më pëlqen jashtë masë shumë, sepse këtu me të vërtet ndihesh më shumë se europian. Shikoni çfarë ngjyrash, sa të bukura janë dhe këto kafenet e vogla këtu. Është me të vërtet fantastike. Pastërti, ngjyra, telat elektrik nuk janë absolutisht në asnjë prej këtyre shtëpisave, nuk duket asnjë kabël, asnjë tel elektrik, ndryshe nga shumë lagje të tjera nëpër Shqipëri ku dominojnë këto kabullat elektrik që i keni thënë dhe në vitet e kaluara. Është një qytet fantastik, Vlora, mund të kalosh shumë ditë të bukura pushime ashtu. Nuk do të ishte keq nëse do të kishte një ndritësim të monumentit të aty. Do të ishte më bukur. Shpresoj që t'i vendosen ndonjë spot, ndonjë dritë të fuqishme që të duken me bukur njerëzit e shquar, herojt që kanë bërë histori këtu në Vlorë. Që të bësh video këtu në Vlorë nuk mjafton vetëm një ditë. Do të duhen ditë të tëra që të kesh mundësi të shfaqesh gjërat e bukura që janë këtu në këtë qytet, por me aq sa pa të mundësi, pra sipas mundësive ne bëm me anë të kësaj video aq sa mundëm. Shpresoj që të marrim komente këtu dhe përshtypjet tuaja për këtë video, për pamjet e Vlorës. Dhe shpresoj gjithashtu që shumë njerëz të vinë dhe të frekuentojnë territorin shqiptar për të kaluar pushimet. Mirë, pra miqtë e mi, atëherë këtu po e mbyll këtë video. Do t'ju përshëndes të gjithëve dhe ju mirëpres të më sillni një koment këtu ose të pëlqeni videon me një like, nuk do të ishte keq, do të ishte një support ose një mbështetje për ne. Nëse ende nuk keni bërë subscribe, ju ftoj që të klikoni botonin subscribe në mënyrë që të shihni edhe videot e reja që ne postojmë çdo ditë këtu në kanalin ton, nëpërmjet postimeve që bëjmë në mënyrë periodike këtu në kanal. Nga Vlora, ju përshëndes, kalofshi bukur dhe pushimet mbara. Natën e mirë të gjithëve.